Rezervat ndaj Këshillit të Lartë të Drejtësisë duket se s'kan të sosur. Përveç shqetësimeve të Ministrit të Drejtësisë zotit Nasip Naço ndaj punës dhe bashkëpunimit me KLD-n, edhe kreu Inspektoriatit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive, zoti Shkëlqim Ganaj, ka shfaqur në Komisionin e Ligjeve një sër ankesash. Sipas Ministrit Naço, Këshilli i Lartë i Drejtësisë ka punuar me agjendën e tij personale, duke mos plotësuar vendet vakante në gjykata, ndërsa sipas Ganajt nuk është marrë asnjë mas disiplinore ndaj gjyqtarëve të denoncuar për shkelje të ligjit dhe fshehje të pasurisë. Sot janë mbi 50% në disa gjykata që nuk janë plotësuar gjyqtarët. Në fillim tham po dhe në moment që bëra propozimin, vetë Këshilli nuk i miratonte, sepse duke është qartë që kishte një agjendë personale, një agent të përcaktuar. Këshilli i Lartë Drejtësisë ishte interesuar të plotësonte gjykatën e apelit, u plotësua Tirana, u plotësua në disa rrethe tjera kryesore, dhe sigurisht që Këshilli i Lartë Drejtësisë nuk kishte interes të plotësonte vendet as në Gjirokastër, as në Korçë, as në Vlorë, në Shkodër apo diku tjetër. Interesi i Këshillit i Lartë Drejtësisë anëtarëve të veçantë dhe bota e tyre është Tiranë dhe Durrës. Problemi mbetet te Këshilli i Lartë Drejtësisë, i cili megjithëse ka pasur në shqyrtim raste të rënda me fshehje pasurie, raste të rënda të shkeljes kushtetutës dhe në konflikt të interesi, deri më sot nuk ka marrë asnjë mas disiplinore ndaj zyrtarëve të kauzuar penalisht ose të njoftuar nga ana jonë. I ftuar në Komisionin e Ligjeve për një seancë dëgjimore për progres raportin e vitit 2014, Ministri i Drejtësisë Nasip Naço ka sqaruar po ashtu se reforma në drejtësi do të përfshijë edhe gjykatën kushtetuese, ku sipas tij do të ketë ndryshime në emërimin e gjyqtarëve. Kemi kërkuar që të bëjmë disa ndryshime ligjore në ligjin për gjykatën kushtetuese që kanë të bëjnë me procesin e emërimit të gjyqtarëve të kësaj gjykate, ka të bëjmë me publikimin e vendimeve në kohë të kësaj gjykate, jo vetëm me dispozitivin, por arsyetimin dhe publikimin në kohë të këtyre vendimeve dhe kërkesat tjera që kanë ardhur po dhe nga vetë gjykata kushtetuese, por dhe nga inputet tjera që ka marrë Ministria e Drejtësisë. I pyetur për pallatin e drejtësisë në Tiranë, Naço ka sqaruar anëtarët e komisionit se së shpejti do të çelët konkursi për dizajnin.